Qeveria duket se ka përqendruar vëmendje në tre shtylla kryesore që si pasaj do t'japin efekt zinxhir, ku përfshihet edhe punësimi. Ministrja e Zhvillimit Ekonomik e ftuar në emisionin Kapital në Vision Plus tha se këto shtylla janë industria fason, bujqësia si dhe sektori turizmit. Sektori fasonit është një sektor i cili po hapet në vend dhe po punson punëtor, ai nuk arrin dot të punsojë më shumë se 100, 200, 500 punonjës, nuk punson dot një fabrikë më shumë se kaq. Kjo është një masë e cila kërkoj të çfryjnë të tregun e të papunëve. Pastaj dy masat e tjera lidhen me dy sektor shumë të rëndësishëm që punsojnë jo me masë të madhe njerëzish 1500 apo 2000, po punsojnë njerëz me një gjatësi më të gjatë se sa një projekt dhe në më formë më të vogël. Këto dy sektorë janë sektori i turizmit dhe sektori i bujqësisë dhe agropropunimit. Por komuniteti i biznesit ngre shqetësimin se ekonomia nuk po zhvillohet për shkak të monopoleve që mbizotrojnë në çdo sektor, nga çështja e pronave që vijon të mos njohë përmirësim, por edhe nga reforma territoriale që ende nuk po jep efektet e saj në stimulimin e investimeve të mëdha në turizëm. Qofse ti thu që unë ty alternativë t'jap fasonin ose t'jap bujqësinë, ai do thotë unë do ikë nga ky vend. Pse jep alternativë të vetme fasonin ose emigrimin? Dhe natyrisht do zgjidhë emigrimin ai. Sepse ne kemi një ekonomi e cila në thelbin e saj është ndërtuar keq. Ne kemi një ekonomi e cila nuk është konkurrente. Ne kemi një ekonomi që nuk është produktive. Ne kemi një ekonomi që është e mbushur me monopole në degët strategjike. Për të investuar më shumë, antarët tonë duhet të kenë më shumë siguri në tregun e tyre. Sidomos ata që punojnë në energji ose punojnë duke investuar në turizëm, edhe diçka kyç për ta është për të kuptuar kush është pronari i tokës para se të investojnë. Në qoftë se do shikojmë vëmendjen e qeverisë aktuale për fasonin, mua më mungon e njëjta vëmendje për turizmin. Kur rezultati nga fasoni dihet që është minimal ose nuk mund të krahasohet me rezultatin e turizmit, që neve sot nuk kemi një resort të mirë fillt me 700 dhoma, kjo nuk ka asnjë ekskuzë. Edhe institucionet ndërkombëtare kanë apeluar për përmirësim të klimës ekonomike në vend, duke i dhënë zgjidhje njësër problematikave si forma më e mirë për të krijuar investime të reja. Qeveria parashikon se në paketën fiskale të vitit 2017 do të miratojë vetëm përmirësime fiskale me qëllim lehtësimin e aktivitetit ekonomik në vend.